Një nga atraksionet turistike më të rëndësishme në Jug Lindja, pazari i Korçës, bëhet gati për të pritur sërish vizitorët. Me gjithë vështirësitë shumta, bizneset po marrin masa për të zbatuar rregullat e vendosura nga autoritetet. Gjeni Eske, përfaqësuese e shoqatës së biznesit, shprehet se shumë subjekte janë të detyruar të punojnë me numër të reduktuar të shërbimeve. Korça do të ofrojë shërbime të personalizuara, shërbime familjare në otele butik, të cilë nuk akomodojnë shumë familje, duke minimizuar riskun e infektimit. Përveç kësaj, Korça ka natyrë, ka fshatra shumë të bukur që rrethojnë dhe njerëzit besoj do t'i kthehen shumë shpejt turizmit, pak të ndryshuar në një turizëm në natyrë, të hapur, me persona të limituar, familjar, dhe Korça i ka të gjitha mundësitë dhe infrastrukturën për të ofruar të lloj shërbimi. Ndërkohë po punohet nga strukturat hoteliere dhe të bizneseve për të rregulluar distancën dhe përmirësimin e kushteve higjieno-sanitare. Besoj që ne do t'i rikthehemi turizmit, patjetër me masa të reja, mbase distancim në distancën e tavolinave, më tepër kujdes për sa i përket higjienës, stafit, shërbimit, por Korça besoj do jetë përsëri e para për të ofruar shërbimet turistike në një periudhë epidemie. Në të gjithë bashkinë e Korçës janë 103 bujtina e hotele të vogla, të cilat tashmë duhet të përshtaten me kushtet e reja të krijuara nga koronavirusi.